140 burra dhe gra përfaqësues të popullit shqiptar zihen për Endri Shabanin. Nuk ka gjë më qesharake se kjo për një njeri që deri pak muaj më parë i binte gjoksit si tribuni i partive të reja, i cili po luftonte kundër sistemit të kalbur të vjetër të politikës që ka korruptuar dhe vjedhur vendin për vite e vite me radhë, dhe që me sa duket sot nga kjo sallë do të dalim duke me avokat populli Endri Shabanin me firmat e PD-së dhe me votat e PS-së. Dhe pyetja ime është, o zotëri të PD-së, në qoftë se e quani lepur të Surrelit, pse ia hodhët firmat, më? Pse 35 nga ju votuan që kandidat ishte Endri Shabani? Ndërkohë, ndërkohë pyetja për deputetët e PS-së është si e ëmbëlsuat Endri Shabanin? Ose më mirë akoma, si ju ëmbëlsoi ai juve që do ta zgjidhni avokat të popullit Endri Shabanin?